Mirë, që në këtë informacion e tona, por qëndrojmi tek data e sot. Me 16 prilli është dhe dita botërore e zërit. Kështu që me gazetarin ton Ancela Celibashi, e cila do tjetë në një lidhje të drejt për drejt dhe me logopedisten me Jovani, na tregon më shumë se çfarë do të thotë kjo ditë në fakt dhe si ta kuptojmë atë. Që na përfshin të gjithë dhe në fund fundit. Po, po. Atëherë, Ancela, mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes, ju përshëndes, siç e përmendët, jam me logopeden Mei Jovani, e cila do të na flasë më shumë për rëndësinë e kësaj dite dhe për mesazhet që duhet të përcjellim për prindrit të cilët kanë fëmijë në moshë të vogël. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni këtu me ne për intervistën. Sa rëndësi ka që fëmija të filloj të flasë që në vitet e para të jetës e t'jap ato shenjat që çdo gjë po shkon mirë me zhvillimin e tij? Përshëndetje të gjithëve, është një kënaqësi që pikërisht sot në ditën botërore të zërit ne kemi mundësi të mund japim një mesazh edhe të mund të informojmë të gjithë prindrit apo gjithë publikun që po na ndjek. Në fakt, i foluri është një proces shumë kompleks edhe që në vitin e parë të jetës fillon fëmija të mund të japi ato belbëzimet e para, shprehjet vokale, le të themi. Në moshën një vjeçare fillon fëmija që të mund të thot fjalët e para me kuptim, por dua shumë që vërtet të shfrytëzoj këtë hapje të takimit tonë së bashku, që të mund t'i bëj një thirrje të gjithë atyre prindërve të cilët ndjejnë apo shohin se vërtet fëmia e tyre nuk po i arrin ato etapat zhvillimore apo vërtet kanë një shqetësim lidhur me zhvillimin e fëmijëve të tyre, që mund të marrin vendimin edhe të konsultohen me një profesionist, për shkak se komunikimi është esenca e qenieve njerëzore dhe pse jo, sa më shpejt sa më herët të ndihmojnë të vegjëlit e tyre për të gjetur zërin e tyre. Kur duhet të shqetësohet një prind? Në momentin që shikon çfarë tek fëmia i vet në mënyrë që t'i drejtohet specialistit. Në fakt janë disa shenja orientuese, të cilat ne mundohemi që të informojmë prindrit në mënyrë që prindrit jo të panikosen, jo të alarmohen, por të mund të nxiten për të marrë një mendim më profesional tek një profesionist. Kryesisht është mungesa e fjalëve të para në moshën një vjeç e gjysmë, një shenja kryesore le të themi, por përveç fjalëve të shprehurit, janë edhe komandat. Pra në momentin që prindi shikon që në moshën një vjeçare ose një vjeç e pak fëmia nuk kupton komandat të thjeshta, ose edhe më tej rreth moshës 2 vjeç, nëse fëmia nuk arrin t'i bashkojë fjalët që ka në fjalorin e tij për të formuar fraza, ose nëse fëmia nuk përdor asnjë gjest për të komunikuar ose në rastet kur fëmia nuk e kthen kokën kur e thrasin në emër. Pra janë disa shenja orientuese, të cilat prindi mund ta nxisin prindin të marrë një hap drejt një konsulte me një profesionist.